Lazarati dhe policia kanë zgjedhur fushën e blerë për të përballur me njëri tjetrin me një ndeshje futbolli. Rezultati i ka buzëqeshur lazaratasve në shifra 2-1, ndërsa më shumë se sa rezultati, rëndësi për organizatorët ka patur raporti polici-komunitet. E nëse prej kohësh Lazarati shihet si një territor ku policia nuk mund të ndërhyjë, nëpërmjet pushtetit lokal dhe policisë janë bërë disa takime me banorët e zonës për të kërkuar nga këta të fundit të mos mbjellin më hashash. Kryekomunari Lazaratas Dasho Aliko shprehet për një raport se takimi i futbollit ndërmerret në kuadër të policimit në komunitet dhe sipas tij është tregues se shteti shqiptar është i të gjithëve dhe Lazarati është pjesë e shtetit shqiptar. Ne vendosëm për të hequr zërat e keqin, që policia e shtetit dhe policia drejtorisë së Gjirokastrës nuk është prezent në territorin e komunës Lazarat. Kjo tregon policia në komunitet dhe komunitetit bashkëpunim me policinë. Është një takim miqësor për treguar opinionit publik mbar kombëtar që shteti shqiptar është i të gjithëve dhe Lazarati është i shtetit shqiptar. Por pa çka këtij takimi, ende shumë punë mbetet për të bërë në prezencën e policisë në fshatin ku çdo ditë eksportohet drogë, pasi dhe për ndeshjen e futbollit është përzgjedhur një fushë asnjëse jashtë Lazaratit. Ndonë se takimi i futbolit kishte simbolikën e vetë, sërisht nga Lazarati, hashashi del për trafikim në destinacionet të ndryshme. Policia Gjirokastrës javën e fundit ka sekuestruar mbi gjysmë toni hashash e cila kishte originën nga fshati Rebel.